Do të mërkurë në njësinë administrative të Buçimas i të shmbajtur dëgjesa publike për paketën fiskale të vitit 2021 me përfaqësues nga Drejtoria e Tarifave dhe Taksave Vendore, zoti Vladimir Mato. Drejtori mbrojtjes e tokave, zoti Guri Ademaj dhe administratori komunës Buçimas, Alfons Soldashi. Për shkak të motit me shi, kjo dëgjesë publike është dashur të mbajë brenda ambienteve të kësaj komune, duke qenë se do të zhvilloheshë në ambientet e jashtme, duke respektuar edhe pikat e protokollit për shkak të pandemisë. Në këtë takim kanë qenë pjesëmarrës kryetarët e fshatrave që përfshin kjo njësi administrative, ku secili prej tyre ka parashtruar problematikat kryesore për vendin që drejtojnë dhe ndër këto shqetësime mbetet ndriçimi, rrugët, kanalizimet, mirëmbajtja e varrezave si dhe zgjerimi tyre. Pjesëmarrës kanë qenë edhe përfaqësues nga qendra shëndetësore, koordinatorët dhe banorët e njësive administrative. Bashkia Pugradec me projekt buxhetin e vitit 2021 do të marrë masat për njësitë administrative pasi problematikat në këto njësi nuk kanë të mbaruar.